92% e punëtorve duhet të pushonin sot dhe 8% e mbetur ju kërkua të merrni një rritje të pagës minimale prej 50%. Prandaj, i bëj thirrje që më njëherë të hynë të votojnë këtë zgjidhje ligjore nga e cila do të përfitojmë shumë ne punëtorët. Sa i përket pagës minimale, ata nuk do të bojkotojnë zgjidhjen e propozuar ligjore, thjesht kanë frikë se mos bëhet asnjë ndryshim, sepse jo të gjithë deputetët e mbështeten rritjen e pagave, përfshir edhe pagën minimale, por kjo zgjidhje ligjore do të shtyhet të paktën deri në fund të janarit.